Fundjava solli në Shkodër grupin alpinëve italian, të cilët dikur në kohërat e luftës kishin mision ruajtje në kufirit alpin të Italisë me shtetet e tjera, ndërsa sot në Kopaqe qëndrimin pranë njerëzve në nevojë. Ky grup i ardhur nga Verona në bashkëpunim me projektin Shpresa dhe bandën muzikore të fëmijëve me aftësi të veçanta dhe dorë, bën të gjithë sallën të këndonte një zëri. Janë këngë që këndon a cappella, domethënë pa muzikë, por këtu për kënaqësinë e publikut do të jenë shoqënuar vetëm me një këngë italiane që quhet Bella Ciao. Do të jetë një kombinim grupi Lëdor, pra banda Lëdor, bashkë me alpinët e Luganianos të Veronës. Me thënë vërtetën, ndihem shumë emocionuar dhe i kënaqur nga performanca e bandës. Si asnjëherë më parë dhe këtë herë ata përkundërzit nuk na kanë zhgënjur, por na kanë dhënë një motiv që ne të punojmë me ta fort, sepse duke punu na arrim vlera gjithë bashku. Fundjava solli edhe premierën e shumë pritur të aktorëve të teatrit Migjeni me regji të Enke Fezollarit, Zhurma për te skenës. E veçanta është se premiera u bë në qytetin e Mitrovicës në kuadër të festivalit mbar kombëtar të komedisë Mitrix. Stacionin e saj të rallës shfaqe do ta ketë në Shkodër para spektatorit shkodran. Java kulturore u mbyll me një lajm të trish për komunitetin e artistëve, teksa aktori shuar shkodran Enver Hyseni ndroi jetë në moshën 71 vjeçare, ndërsa teatri Migjeni hapi dyert për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Aktori shkodran Enver Hyseni përket një brezi të art të teatrit, duke marr pjesë në interpretime të shumta në disa prej shfaqeve që kanë shënuar artin shqiptar.